Kom jo me ty që fill para 4 vjeq. Kom pa në shkallë të shkollës me stil duke ec. Që kur t'kom pa, ora ngeli unë me vete. Thash, u përplasa me ty me i natën dhe ja vash. E vazhdova duke ec, thash, po si kur t'i kthem, t'i them me u taku, ndoshta s'do i pëlqem. Ndoshta jo e ka dikë që kujdeset për atë, që mas shumë ti e do edhe nuk e zëvendëso. 1 milion mendime lëviznin rreth trunit tim, por rëndësi s'kishte truni, zemra më thote me nxitim. E ktheva me frik, dorën ja vendosa n'krah. E pash nga para, një moment më shu gjithçka. I thash, duve që takim me ty, vetëm ne të dy. Mje fiksum ke hyn kry, në zemër se di, më tha okej. Sonte unë e jam e lirë, eja dhe flasim për mu njo pak ma mirë. I love you girl, unë çdo dit menoj për ty. Edhe pse shpesh të më bë me lot sy, besom që jam on a bad boy in love. Ti edhe unë deri sa t'buhet nam, baby. I love you girl, unë çdo dit menoj për ty. Edhe pse shpesh të më bë me lot sy, besom që jam on a bad boy in love. Ti edhe unë deri sa t'buhet nam, baby. Sore prita orën që unë e me ta mu tak. Sekonti erdhi, shkova si i marr me frap. Fillum të diskutu disa tema që s'ka lidhje. I thash, me ty jam dashuru, t'lutna na gjej zgjidhje, se nat për nat une për ty e ndroj. Shokt po më thonë në ols pse si e një lloj. Ti je ajo që më shkatron çdo qelizën trup. Ai bad boy që sheh para teje është i but. Asjo nuk pujta der momentin kur ti folem. Tha, pse nuk e kallzu, unë kom vite që të kërkoj. Ishin momente që shumë rrallë i përjeton. E putha si i marr, falemderit Zot për ton. E që prej asaj dita ajo që ndron lidhën zemër. E pranoj që është për mu e vetmja femër. Shkoj me tjera, amo me një mri veç një. Ndoshta është gabim, po prap më dashuro. I love you girl, unë çdo dit menoj për ty. Edhe pse shpesh të më bë me latë sy, besom që jam on a bad boy in love. Ti edhe unë deri sa t'buhet nam, baby. I love you girl, unë çdo dit menoj.